Horoskopi ditor, data 25 korrik 2024, ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenja zodiakale. Për mos humbur asnjë zhvillim, bëni subscribe në Publialp. Shenja e parë zodiakale Dashi. Organizimi i mirë i punës do t'ju jepte më shumë kohë për njerëzit dhe aktivitetet që dëshironi. Jeni lodhur duke investuar energjinë tuaj dhe duke kanalizuar atë në aktivitetet që ju doni. Duke stabilizuar një rutinë efikase, do t'jeni në gjendje që ta lini punën në orarin e duhur. Demi. Përmirësimi i pamjes jashtme do t'ju japë një kundërshtrim të ri për jetën. Do të ndiheni më të kënaqur me një stil të ri flokësh, me ndryshim të ri kozmetik ose me shopping rrobash. Binjakët, nëse doni të esni përpara duhet të bëni lëshime ndaj të tjerëve. Ti je një antar i mirë i ekipit, do thotë të vendosësh ego më një anë për hir të punës. Mund të jetë nevojshme të lini më një anë standardet e perfeksionit. Gafordhja. Mos hezitoni të kërkoni disa nderë. Miqt do të jenë të lumtur t'ju rekomandoj një vend pune, t'ju ndihmoj për projekt apo dhe t'ju japi referenca. Gjithmonë keni qenë bujar për resurset të kohën tuaj. Tani është koha që të merrni mbrapsht çdo benefit që keni dhuruar. Luani, një përgjegjësi e madhe është hequr nga shpatulla tuaja duke dhënë shumë argëtim. Merrni këtë mundësi për të shkuar me pushime dhe për të dalë në një takim. Virgjëresha, mund të binin në dashuri kokë e këmbë dhe nga krahu tjetër do të jetë vështirë që të rezistoni sharmit për një person me inteligjencë tepër të mprehtë. Bisedat tuaja do të zgjasin deri në mbrëmje dhe do të keni gjëra interesante për të folur. Peshorja, komunikimi me publikun do të jetë një ndër specialitetet tuaja dhe dini të krijoni një atmosferë tepër motivuese vetëm me disa fjalë inkurajuese. Kur ju duhet të jepni një lajm zhgënjues, bëni kujdes. Akrepi, një admirues juaj do të rrisë vetbesimin. Përdorni këtë vetbesim për të nisur projekte për të guximshëm. Shkruani një novel, nisni një pikturë apo çdo gjë tjetër që stimulon talentin tuaj. Shigjetari, një ekspert me merita ka për të treguar se çfarë po bëni gabim. Jeni gati për disa sakrifica të ashpra? Feedbacku negativ që do të merrni do të rrezojë egon tuaj. Britsjapi, një mundësi interesante karriere është pranë jush. Konkurenca është tepër e ashpër, por kjo nuk duhet ju shqetësoj shumë. Keni mjaftueshëm eksperiencë dhe talent. Do të vjoj me shenjën tjetër zodiakali që është ujori. Keni aftësinë të bëni punët me shumë shkatësi. Një koleg disprovues do të jetë duke krijuar përfundimin për punën e të gjithë të tjerëve dhe ju nuk do ta bëni këtë gjë si ai. Sapo të mbaroni përgjegjësitë tuaja, ktheni vëmendje tek projektet personale. Dhe 12-ta zodiakale Peshqit. Mbjellja e një fare do t'ju japë ide që këshillohet fort. Ju duhet kohë për të siguruar mbështjelljen dhe për ta implementuar në një projekt në teren. Shpjegojeni planet tuaja investitorëve potencial.